Orela, ty nuk ka, nuk ka në për dyqane më, domethën shitje civilish, fatkeqësisht do të doja që të ndodhte, por po tani në YouTube ku do të hidhet këngët janë të këngët, po do të hidhen edhe nga një Big Brother për ta mbyllur. Ti performon kryesisht në fundjavë live, të ka penguar ky fenomen i Big Brother, se thonë që po largohen njerëzit edhe nga lokalet, nga klubet. Neve të shtunën filluam. Të shtunën filluam sepse kemi qenë pushim, pushimi thënëshin se për mua s'ka qenë asnjë ditë pushim, po pushim për live-et. Të shtunën në fakt e kisha këtë se thash, ndoshta është reale, reale, reale se duket. Është mbyllen në shtëpi, kjo është e vërtet, po. Por ne fillojmë pas 12-tës. Ah, e keni rregulluar. Kur ka hyrë njëri dhe ka dalë tjetri. Kur shpargjeja, shpargjeja. Ata zien, grien, puthen, pajtohen, çajnë. Pastaj vjen dhe gëzohen. Ti ke simpati për ndonjërin aty brenda? Po pse më ngacmon më? Po ja, me ç't kemi, se kush e di kur na vjen prap. Nuk pse të flasun. Po të flasësh se për të folur jemi këtu. Të bëjmë lajm në për portale për këtë gjë. Po më jo. Jo me shoqë kam punuar 2 vjet unë për punën time nuk. Okej. Arela Gazi, zonë zotrin, na përshëndesin edhe të përshëndesin ty gjithashtu, janë dëgjues që na thonë këto momente, ju lutem thotë çojini respektet tona. Faleminderit shumë. Je vërtet unike dhe faleminderit ty për të shëndet. Për energjinë dhe sinqeritetin. Kemi shumë shpejt me tani publicitet zonë zotrin.